Ministri Damian Gjiknuri deklaroi në studio e hapur të Eni Vasilit se nuk do të tolerohen borxhet që konsumatorët aktivi kanë oshes. Ai tha se aksioni kundër paligjshmërisë në këtë sektor ka dhënë rezultate dhe se deri tani janë lidhur rreth 31.000 akt marrëveshje të reja me qytetarët. Ka borxhet kia që nuk lidhen me. Synimi jon ka qenë që e para njëherë të japim fund kulturës mospagesës. Çfarë është konsumator aktiv? I cili vazhdon konsumon energji elektrike dhe ka një debit të mbartur, patjetër që këto para do të mblidhen. Të thash pra shuma është 1.1 gati miliard. Sa janë aktiv? Ky është proces i merr kohë, nuk mund ta them. Lidhur me ankesat e qytetarëve për fatura forfe apo të faturuara gabim, ai tha se po shtojnë kapacitetet njerëzore për t'i trajtuar ato. Ka pas një problem në trajtimin e ankesave të klientëve, ka pas edhe një akumulim të shumë të ankesash dhe ditë e fundit korporata po shtron edhe mundësit për shqyrtim më të shpejtë këtyre ankesave, po mundojmë të shtojmë kapacitetet mënyrë që trajtohen në kohë. Sa i përket tarifës së re të energjisë, ministri tha se vendimi do të merret nga enti rregullatori i energjisë brenda dhjetorit. Ai tha se qeveria ka shprehur qëndrimin e saj për heqjen e fashës ekzistuese prej 300 kWh dhe që tarifa të mos kalojë mesataren e çmimit aktual. Qofse çmimi mesatar sot sipas konsumit mund të jetë diçka te 10 lekësh, ne kemi thënë mos kaloj këtë çmim, mund të jetë më poshtë. Pra, po lëm enti rregullator të energjisë të bëj kalkulimet e veta dhe ne po ndjekim procesin, por nuk jemi ne vendimtarësit. Dhe ne kemi parashikuar në buxhetin e këtij viti, në vitin që vjen, një numër prej 205.000 familjesh, të cilat do të përfitojnë para në dorë për gjithë efektet që do të ketë restrukturimi i çmimit. Ministri Damian Gjiknuri tha se pas privatizimit të dështuar të operatorit të shpërndarjes, qeveria nuk ka në plan të rinisë një proces të tillë. Ai tha se nevojitet kohë për të siguruar një privatizim të suksesshëm.